Kush është Dulja, luleshitësi që u arrestua nga policia pas protestës. Pas protestës opozitës, policia me njëherë ju kundërpërgjigj dhe arrestoi 23 persona. Ndër të arrestuarit pas protestës opozitës është dhe ky i ri, Bledar Dule, i cili njihet si luleshitës. Në faqen e Facebook Partia Demokratike Dega 5 Tiranë, thuhet se ky i ri nuk ka qenë kur pjesë e strukturave të PD-s, ndërsa shet lule për të kujdesur për një zonjë që qua nën. Dulja, siç e thrasim ne, është rritur jetim, nuk ka patur kur kujdesin e familjes, nuk ka patur kur një dhomë të vetme të tijën, madje edhe sot e kësaj dite nuk ka një televizor. Dulja është lule në për Tiranë dhe shumë prej jush mund të kenë hasur, si dhe ndihmon të gjitha dyqanet e lagjes me punë të vogla për të ushqyer, thuhet në postim. Ja dhe postimi plot, ky është Bledar Dule, i arrestuar mbrëmë në orën 1:45 i dhunues si policis gjatë protestës së djeshme. Dulja, si e thrasim në, është rritur jetim, nuk ka pasur kur kujdesin e familjes, nuk ka patur kur një dhomë të vetme të tijën, madje dhe sot e kësaj dite nuk ka një televizor. Dulja është lule në për Tiranë dhe shumë prej jush mund ta kenë hasur, si dhe ndihmon të gjitha dyqanet e lagjes për punë të vogla për të ushqyer. Një zonjë të cilën ai e quan nën, kujdeset për talar, gatuar e të tjerë. Dulja nuk ka qenë kur pjesë e strukturave të Partisë Demokratike dhe nuk është as sot. Dulja proteston sepse disa vite më parë u nxor në rrugë të madhe nga Bashkia Tiranë së bashku me shumë fatkeq, të cilët janë në të njëjtat kushte. Ata jetonin që prej fëmijërisë së tyre në disa ambiente pranë pallatit me shigjeta, u nxorën në rrugë dhe kur nuk u konsideruan si të denjë për banesat e famshme sociale, të cilat i përfitojnë ata që kanë 3 deri në 4 të tilla në pronësi. Nuk ka një televizor në dhomën e marrë me qira. Shet ndeshjet e Juventusit dhe telenovelat në të njëjtin lokal ku shohim Interin e, në një tavolinë të cilën pronari ja ka lënë të lirë zonat bashkë me çajin e kamomilit. Sot ndodhet në ambientet e komisariatit nr. 2 Tiranë si dhunues i forcave të rendit.